Kena është problem në grupet qartë që marrin gjithat rrugë marrë me makinë prej përëndimit deri në vend lindje me pa familjen. Vallahi keni sevap, pasha Zotin keni sevap. Se ju po e sakrifikani mundën e juj, po e sakrifikani parët e juja, gjitha këto po i bani për çka për familje. Ju po vini me i majtë lidhjet farefisnore, po vini me taku nanën, me taku babën, ata që i kanë, Zotin e urujt, atyre që ju kanë dekë, Zotin e më shëraft. A din ti që ka dhe më thonë kur të shërë nana ndërë të shpisë? A keni pa sa video? Sa video kur pa dhe më të ranu më danë menë që nana, pikëzimit, baba? A ka kënësime atë ma? Unë nuk di, kur gjë mësë me pasit se vap tjetër? Vetëm kur të shërë nana, qëfar se vapit Allahu Gjeleshanu ki? Lej tjera të kretë, ku është pasaj mbajtja lidhjeve farefisnore? Argjimi për familje, kontributi, gëzohen, kush dhe që po takohet me uve, po gëzohet? Andaj, mos me ndani që vetëm thjesht knatësi e kësaj dunjaje, vallaj është knatësi e kësaj dunjaje dhe e botës tjetër. Me fut gëzim në zamërt një besimtarit, Allah Zhel ka me fut gëzim në zamërt tonë, por në zamërt babës e të nanës, të vlaot e dhe të motrës. Prandaj, absolut, mos e konsiderani humbje kohë ato ditë që vini, ato kilometra që bëjani, ato pare që i hargjani, kretjan sadaka dhe sevap me lejtë Allah Zhel e shkanu. Zotë ju rujtë dhe bekoftë ja Rabë.